dashur, miqtë e emisionit Health Matters. Mirë se po takohemi edhe në një epizod. Kësaj radhe në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës e kemi realizuar një intervistë me elektrofiziologun e vetëm në Kosovë, doktor Edmond Halitin. Me të diskutuam se cilat janë rregullimet më të shpeshta të ritmit të kosovarëve dhe si duhet ta mbajmë një zemër të shëndosh. E ndjekim intervistën. Elektrofiziologjia, mirë fillim fakt, është një shkencë dege biologjisë, e cila merret me aspektet elektrike të qelizave dhe indeve në përgjithësi, por kur flasim për elektrofiziologjinë klinike, zakonisht mendojmë për elektrofiziologjinë e zemrës, e cila është një dege kardiologjisë moderne, e cila merret me studimin e aktivitetit elektrik të zemrës, sepse zemra mes tjera është përveç një organ mekanik pompus, është edhe një organ me karakteristika edhe elektrike, pra është sistemi përqyes i zemrës, i cili në mënyrë të parështur që nga lindja deri në vdekje gjeneron impulse dhe ndonjëherë gjenerimi i këtyre impulseve ose përhapja e saj në zemrë din me pas edhe probleme, dhe në atë rast është pikërisht elektrofiziologjia që mundohet të studiojë, të diagnostikojë këto probleme dhe vitet e fundit edhe të trajtojë me metoda intervente. Para një javë 10 dite kemi punuar me doktor Ilir Mara, një elektrofiziolog i njohur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një ish kolegi joni, i cili na ndihmoi që ti së bashku, domethënë në mbikëqyrjen e tij, të realizojmë disa procedura pak më të veçanta elektrofiziologjike të ablacionit radiofrekuent. Dhe fatmirësisht shërbimi jonë punon në bazë ditore, siç e shihni edhe sot kemi implantimet e pajisjeve të ndryshme, ndërkohë që ku ka procedura pak më specifike, ende si qendër relativisht e re, kemi fatin që ta kemi mbikëqyrjen për krahin e kolegëve me shumë eksperiencë nga vendet zhvilluara. Me doktor Ilirin i përfundum 9 procedura, dhe më thonë në 3 ditë kemi punu nga 3 raste, sepse janë procedura si që thash specifike, procedura të cilat zgjasin dhe fatmirësisht se cila për i tyre ka shku mirë, të gjitha kanë qenë raste që u kurrizën me sukses, për çka jemi gjithë lumtur, e mbi gjitha jemi të lumtur që pacientët tonë shëndet plot dhe e mira këtyre procedurave për dallim prej procedurave që ndonjëherë mjekësitë të cilat nuk janë përfundimisht shëruese, këto procedura në shumicën e rasteve bëjnë shërimin e plot pacientit dhe pacientët të tillë, mas një muaji vizit mund të mos takojnë mjekun kardiolog sepse nuk kanë nevojë fare dhe të mos marrin as edhe mjekin. Ne zakonisht fillojmë në mëngjes, prej orës 8 deri 9:30 kemi testimet e pajisjeve, meqense shumica e pacientëve që vendosin pajisje elektrike të implantuesme, qoftë pacemaker, ICD, CRT, janë pacient për dallim prej atyre që bëjmë elektrofiziologji, që tham që shërohen plotësisht, pacient me pajisje janë pacient me sëmundje kronike, zakonisht me sëmundje të avancuara të zemrës, të cilët kanë nevojë kohë pas kohë të bëjnë edhe atë follow-upin ose ndjekjen e funksionimit pajisjes. Kontrolla tila në mjeku klinicist, po edhe mjeku elektrofiziolog i cakton në bazë të nevojave që ka pacienti, por një pjesë e tyre në baza 6 mujore duhet me arë në shërbimin tonë për me bon ndjekjen aparatit. Dita jonë fillon zakonisht me testimin e këtyre pacientve, të cilët janë pacient që vinë me një lloj orarit i cili bëhet nga infermieret e shërbimit, dhe më pas vazhdojmë me punën në sallë, domethënë diku rreth orës 9:30 fillojnë aktivitetet tjera. Çrregullimet e ritmit të zemrës dhe çrregullimet e përqimit janë sëmundje të shpeshta. Shkaksia e tyre është e larmishme, duke fillu nga disa çrregullime që mundet me qenë edhe të lindura, që janë një numër dorën zemrë më të rolla, po që mundet me pas një potencial dëmi mjaft lartë, deri të smundjet e tjera kronike të zemrës, kryesisht kardiopatia dilatative, çrregullimet e funksionit muskulit të zemrës ose kardiomiopatit, të cilet gjatë ecurisë së tyre mundet me zhvillu çrregullime të ritmit të përqimit. Në statistika nuk është se si vend jemi shumë mirë, më thonë nuk është që disponojmë me dhëna konkrete sa është mundshmëria dhe vdekshmëria këtyre, se nuk është që kemi dhëna në një database pak në DNA-n time, por mendoj që trendi i këtyre sëmundjeve është në rritje. Pjesë mundet me qenë të lindura, një pjesë mundet me qenë të fitume. Në mesin e çrregullimeve të fitume të ritmit, shkaktari numër një është sëmundja iskemike e zemrës, pra një pacient i cili ka kalu infarkt, i cili ka ngushtim të enëve koronare, gjatë ecurisë tij, përveç që mund të zhvillojë infarktin, ka me zhvillu kohë pas kohë dhe çrregullime të ritmit. Një pacient me zemër të zgjeruar, me dëmtim të muskulit të zemrës, qoftë kjo është shkaktuar me pjesë sëmundje iskemike, qoftë kjo është shkaktuar me pjesë sëmundjeve tjera, qoftë pas një miokarditi, pas infiltrimeve të
ndryshmet miokardi, si që është amiloidoza, sundjet inflamatore, pak matrolla, kështu më rrallë, ose dhe sundjet e lindurat muskulit zemës në një periud kohës mundën mu shoqru me qregullime të ritmit. Mënyra e pashëndershme jetës, pa tjetër që është një nga faktorët kyç në shkaktimin e sundjeve të zemës për gjithsi, po edhe kur është fjala për qregullime të ritmit. Me gjithatë, kur është fjala për qregullime të ritmit, kisha potencu që vlerë më të madhe duhet t'i kushtojmë evitimit përdorimit të substanca me veprim stimulus të tilla, qoftë edhe kofeina, teofilina, gjana të cilat na i përdorim jetën e përditshme, pra edhe konsumimi i tepërt i kafeve, makijatove, espresove, sidomos kur ato janë të përqendruar me përdorimi edhe i çajit të zi, ndonjëherë, i cili është po ashtu një traditë përdorimi të një sasi ekseive, e veçanërisht përdorimi i substancave taurine, se cila gjendet në pijet energjike, ndonjëherë edhe kakaoja dhe Coca-Cola, e cila po ashtu ka një dozë kofeine, mundën më konë të personat e prirur një shkaktar, ose i themi një trigger, një shkrepës i një aritmije, e cila mund të jetë me qenë jetë kërsnuse, mos aktiviteti fizik, jeta sedentare, mbi pesha, mos menaxhimi mirë i diabetit, i hipertensionit, pa tjetër që rrisin gjasat për sëmundjet zemrës, është mjekësia primare dhe mjeku familjaraj që mundet me një anamnez tjesht, me një EKG, me disa dana laboratorike bazike, ta kuptoj nëse bëhet për një qregullim thjesht subjektiv, sepse jo rrallë kemi edhe atë ndjenjen subjektive të rrahjeve të shpejta ose çrregulla, nëse bëhet fjalë për një takikardi ose çrregullim të ritmit fiziologjik, i cila mundet më vret ka njerë të fëmijët me pas çrregullime që lidhen edhe me respiracionin, ose të personat me kondicion jo të mirë fizik, duhan pirse kështu më radh, më pas në çopse ka një dyshim minimal, pacienti mundet më drejtu kardiologut, i cili është specialisti i fushës që merret. Pacemakerët janë pajisje elektrike të implantueshme të zemrës, të cilat kanë filluar në botë të implantohen, do më thonë, në shekullin e kaluar, ka gjysma e shekullit kaluar, pacemakeri i parë është vendosur dikon vitin 1958 dhe fatmirësisht edhe në Kosovë në vitin 1980 është vendosur pacemakeri i parë nga kolegët tonë që kanë punuar në atë kohë. Do më thonë, nuk kemi qenë keq në atë kohë. Megjithatë, periudhat në për cilat ka kaluar vendi jonë sigurisht e ka penalizuar zhvillimin e këtij shërbimi, ka krijuar një zhvillim tepër të ngadalshëm me ndërprerje të kohëpasqoshme, pra deri vonë nuk kemi pasur numër të mjaftueshëm të implantimit këtyre pajisjeve, në të kaluar në shpesher kemi pas edhe mungesat, furnizimit me materiale tjere tjere, vështirësi tashmë të njohurua, po mu me thënë që vitet e fundit kjo shërbim është konsolidu. Dhe vetëm në vitin 2022, 2023, 2024, ne kemi arritur të dyfishojmë numërin e implantimeve. ICD-t janë defibrilator të implantushëm, më thonë është një pajisje e cila është edhe pacemaker në vetë vete, sepse në zhargonin e përditshëm shpesher këto quen pacemaker ose baterit në zemër, në zhargonin e përditshëm, me gjithatë në bast karakteristikave funksionale, algoritmeve që posedojnë këto pajisje, disa për këtyre janë gjendje që vetëm e gjeneru impuls për mi shërby zemrës si alternative sistemit të hipërqus, edhe në raport me ICD-t, si që është rasti i pacientit që po implantojmë tani, ne kemi shënu një avancim, dhe më thonë në vitin e fundit, ne numri implantimeve të ICD-ve ka shku të 50-60, që ka qenë vetëm pak vite mrapa nëse të thejë, do t'ishte gati e pa imaginushme. Po si është të jesh i vetë një edhe të fiziolog në Kosovë, sa të lutur sigurisht nuk jam i lumtur se jam i vetmi, duhet jemi shumë. Ky shërbim ka filluar, domethënë, në themelet e para, siç e thash, shërbimi që ndodh që vite 80 dhe është një punë shumë mrapameje që kolegët ndër vite e kanë ndërtuar gur mbi gur, po sigurisht që është ka pas nevojë për një për një konsolidim të shërbimit, edhe për një fokusim tashmë edhe te çrregullimet supraventrikulare të ritmit edhe ventrikulare. Ndër vite, domethënë, duke filluar prej vitit 2014 kur kemi filluar trajnimet e para me kolegët, disa tashmë punojnë këtu, disa jo, dhe për kundër vështirësive të shumta që i kemi kaluar ndër vite, kemi arritur që të arrim këtu ku jemi. Edhe elektrofiziologët tonë, cilët punojnë në vendet perëndimore si doktor Ilir Mara dhe doktor Valon Spahiu, të cilët kohë pas kohë edhe na këshillojnë për rrugën e për cilën duhet ecë për ta futë mbinar dhe për ta çu para këtë shërbim, dhe edhe personalisht na ndihmojnë kur janë këtu me eksperiencën e tyre. Të nderuar miq, sot në emisionin Health Matters para meje është një stomatologe e njohur, shumë profesionale dhe e zoja në karrierën e saj. Ajo është doktoresha Donika Bajrami. Faleminderit që jemi ne në studio. Faleminderit për ftesën, Qendresa. Doktoresh, fillimisht na tregop pse zgjodhët stomatologjinë.
stomatologjia në kohën kur unë e kam zgjedhë si profesion, ka qenë ndër profesionet betë tjetë preferuara të studentëve dhe nxënësve të cilët gjithmonë kanë ambicie për të arritë sukseset të tyre. Mirë po qysh në moshën e hershme në shtak, kur veç kom fillu me i trajtu dhëmbët në qendrën klinike si fmi, kisha atë dëshirën, kur ishisha mantilat e bardhë, doktoresha të të punu, andaj ajo gjithmonë ka motivu që ta ndrëj në shtak këtë profesion. Kur vazhduva në shkollën e mesme, kisha dhe udhërofysën motrën e kisha në studimet e mjekësis, edhe gjithmonë fëmijët e vegjël ka një model që e shohin edhe mendojnë me vazhdu. Kjo ka qenë në shtak edhe motivimi, sepse pak a shumë jam edhe e fokusuar pas dhëmve, gjithmonë i edhe vogël kur kam qenë, kam pas dëshirë me i pas dhëmë të radhitu, dhëmë të bukur, edhe ajo në shtam ka motivu që bëhem një stomatologe dhe të i trajtoj ato probleme. Doktoresh, që përveç profesionit edhe angazhimit të gjatë që e keni mbrenda ditës, jeni nënt e tre fëmijëve. Si a dilni të bëni balancin mes jetës edhe me punës? Si është një rutine jotja, prej mëngjesit e deri në mbrëmje? Po, thjesht nën është një, themi një rrugë jo e lehtë për asken, mirë po të njëjtën kohë ti balansosh punën, jetën, familje, nuk është për asnjë profesion e lehtë, e posaçërisht për profesionin e mjekësisë. Aty fillojnë sfidat në studime të cilat zgjasin dikun 6 vite, pastaj fillon ajo jeta bashkëshortore, lindja e fëmijëve dhe fillojnë vazhdimet e studimeve tona, të cilat vazhdojnë me specializime, doktoratura, edhe në njëjtën kohë ke edhe angazhimet si me fëmijët në shtëpi. Mirë po, përkraja e familjarëve, e bashkëshortit, e rrethit, ka shumë rëndësi, sepse angazhimet tona nuk përfundojnë, janë studime shumë gjata. Andaj në erë ju mungon fëmijëve dhe nuk mundesh me e dhonë maksimumin në shtasinon, ishe në herë që disa momentet ikin, në shtatë momentet ma të bukra tjetës në herë të ikin, se i ke ato angazhimet edhe në pjesën universitare, unë ligjëroj edhe në fakultetin e mjekësis dhe degën e stomatologjis, kështu që kemi angazhimet të shumëta në pjesën e punës, mirë po jo mundu gjithmonë që fëmijëve t'ju qëndroj afër në momentet e tyre ma të rëndësishme, kanë fillu ato fazat e rritjes në herë me u vështirësu, sepse kanë lëvizje të ndryshme në mosh, mirë po jo mundu t'jem ajo jo perfektja, po spakut i përmbushin në tansi. Po si është një rutin e një dietë? Normalisht, ne fillojmë punën në ora 7, në qendrën klinike universitare, edhe rutina jonë për dikën dhe shumë e hershme, po kur jem mjek, ne jemi të dëtë, burë e grua në klinikë punojmë, edhe ajo zgjimi hershëm në herë thujnë, është edhe i favorshëm, sepse herët fillën me e marë ditën në dorë, pas ta i fillojmë ato punë tona, kemi punë me studenta, pacientat, kemi një kohë të pauzës, cilën me e shijojmë me kolegë, edhe përfundojmë një kundërori në ora 3, pas ta i kthejmë në shtëpi, angazhojmë rreth përgatitjes drekës, fëmijët, dhe kam një ordinancë cilën punoj në një orar të shkurt, 2-3 orë pas dite, dhe bita e punës përfundon diku në ora 7 pas dite, pastaj fillon puna themi e tretë me fëmijë, ato angazhime ditore të cilat dëshiron se cila në me arrit, bisedat në familje, detyrat me fëmijë, aktivitetet e tyre, dhe është një ditë mjaft e ngarkuar, mirë po besoj që gjithë që e kanë këtë rutinë din që ja dalin, me gjitha dhe. Doktoresh, unë e di që ju keni jetuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në kohën e luftës, ku edhe keni punuar. Përderisa shumë profesionist shëndetësor po e lajnë vendin e tyre, ju e keni zjet me u rikthy. Pse u rikthyet në Kosovë? Gjatë luftës, unë kam pas fatin tjem si shumë kosovare, refugjate në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Shtetin e New Yorkut, ku kam qëndruar disa muaj në fillim dhe jemi kthy me rihapjen e fakultetit, sepse atëherë isha në vitin e 4 të fakultetit dhe dëshironim të përfundonim studimet, me idenë që pas përfundimit të studimeve të kthehemi prapë në Amerikë, ku kishim mundësi, se është një shtet i mundësive, dhe mendonim të vazhdojmë atje studimet për
mjek dhe stomatolog. Mirë po, pas përfundimit të studimeve në Kosovë, ishte një fat në shta, ku unë me njëherë mora një thiftes, them, apo një angazhim në universitet, nga nga profesorin në cilën land jam, të angazhojësha në simsim dhënëse, atër asistente në lëndën cilën veç ligjeraj. Atër ishte privilegji madhë të mbetesh saf akademik, dhe ajo dëshira e madhe që të ribëhet Kosova me universitet mirë, me një farë, e shishim një farë vizioni shumë të madhë, edhe pse jam shumë krenare me të arriturat që kemi mbrin këtë kohë, pasta i fillun ato lëvizjet e tona, lindjen e djalit, lindjen e pare kisha në Amerikë, me idenë se do të vazhdoj specializimet, këtu vazhdum specializimin, përfundova onë në stomatologji, burin ortopedi dhe u hapën ato rrugë të punësimit, gjithmonë ishim mes Amerikës dhe Kosovës, po prapë vendosëm se Kosova ofronte ato benefite që i kishim ne dëshirë, i kishim balansimin me jetës bashkëshortore, punës, familjes, ishim afër rrethit tonë, edhe ishim përmbushur edhe me punë, edhe besoj që nuk kom gabu që kom betë, realisht jam shumë e lumtur për arriturat që i kemi tash, i kemi, po më ne, unë jam shumë krenar, i kemi të studentat shumë të mirë, kemi një staf shumë përgatitur edhe nuk e di që na mungon diçka. Për atë arsye, Amerika është vendi mundësive, mirë po prapë zgjedhja ime për Kosovën ka qenë gjithmonë një vendim shumë i prerë. Meq e përmendat që edhe buri juaj punon si ortoped në Qeguka, po më intereson të ati cilë është orientimi i fëmive, a duhet trashikoni edhe ata rrugën e juja, po? Po, tash, djali madhve që ka zgjedh, nuk është në drejtimin e mjekësis, djali dytë, ajo është pak ma intereson për drejtimet e mjekësis, edhe gjithmonë i ka ato tendencat i ndonë, ere, jo, kam dëshirë me u bo kardiolog, kam dëshirë me u bo ortoped si babi, nuk e di, nuk i kam imponu asë të djali madhë, profesioni jonë kërkon mjaft sakrificë, kohë të gjatë të punës, andaj ata që e zgjedhin duhet ta dinë, sepse është një studim shumë i gjatë dhe nuk përfundon me përfundimin e fakultetit. Dëshirë kam, sepse se cili prend ka dëshirë që profesionin e vetë pak të atrashëgoj, mirë po ka kohë edhe pak edhe disa vite, të shohim të ashtë si po vazhdojnë. Po kalujem tek profesioni stomatologjisë, cilat janë problemet më të më dha në Kosovë saj përket shëndetit oral? Kësha me thonë probleme, shëndetit oral në Kosovë nuk është në gjendje të keqe, kemi tash një shëqëri të mirë të edukuar, kam fillu gjenërata të reja të adinë rëndësi në shëndetit oral, ne kemi një popullat të re, me tri të cilët janë shumë të informum, kërkojnë ndihmën e profesionistit aty ku duhet, kemi profesionist të mjaftushëm, të kualifikuar, kemi qendrën klinike universitare cila funksionan me kapacitetet të pljota, qendra klinike stomatologjike të them, ku ofrojnë gjitha shërbimet dhe ordinancat e tjera cilat punojnë, janë njësit e kujdesit primar, ku mund të arrihen këto, njerëzit janë të njoftuar lidhur me shërbimet, janë të njoftuar lidhur me sfida që i presin dhe me të arritura cila duhet me ubo, pak duhet me idhon më shumë rëndësi parandalimet, më thonë preventivës në Kosovë, sepse gjeneratat e reja tash nuk duhet kenë më probleme me karjesin, me sëmundjet, me mishrat e dhëmve, parodontopatin e tjera, sepse ato duhet prevenuar më herët. Ne kemi shembullin e vendeve të evropiane ku në moshat 18-20 vjetë më nuk ka lezione kariotike, sepse ato prevenohen qysh në moshat e hershme, ne ende kemi problemet, themi, me smundjet e dhëmbe, mirë po ato kanë fillu me e marë në cineve dhe kanë fillu njerëzit me i dhonë atë të duhurën shëndetit oral. Po nëse mundemi me boni krasim, a po vinë si rastet të vënuara të kjo pacientët me probleme dentare? Po. Në klinikën ku më punoj, trajtohen të rriturit prej moshës 13 vjetë dhe kemi edhe fëmi të shkollave të mesme ku në shtajnë raste dhe të vënume, mundohemi të edukojmë, të i tregojmë që është duhet të trajtohen me koha të dhëmë, të cilët endë nuk kanë hup funksionin e vetë.
Nuk e di nëse janë raste të vonuara jo, mirë po gjendja e shëndetit oral duhet të jetë pak më niveli i njerëzve duhet të kuptojë që ka rëndësi sikurse çdo organ tjetër, do thotë kur shëndeti oral është i mirë, pritet edhe një gjendje përgjithshme e shëndetit sepse ato kanë shumë lidhshmëri mes vete. Kavitetet, shëndeti, plaku dental, ato gjitha kanë bakterie, kanë impact edhe në gjendjen e përgjithshme të organizmit, andaj duhet bëhen themi edhe kampanja apo programe nacionale që ti edukojnë fëmijët qysh në moshën parashkollore për higjienën dentare, kujdesin, të largohet frika e fëmijëve për të stomatologu në mënyrë që pastaj pasojat janë sa më të vogla. Kështu që besoj që veç ka fillu me u sensibilizu në për institucionet parashkollore, shkolla, të organizohen edukime, ligjërata ndryshme në mënyrë që të arrisim impaktin tonë në ato gjenerata. Sepse lezionet karieset më shumë të paraqite në moshat prej 10 deri në 17-18, sepse atëherë ndryshimet më të mëdha hormonale, veset e tjera, të cilat ne duhet të luftojmë dhe të kryejmë shprehi të mira të gjeneratat e reja. Po cila është ajo mënyra më e duhur apo mënyra më korrekte për shëndetin oral edhe sa çfarë roli kanë vizitat e rregullta sistematike tek stomatologët? Mendoj që vizitat e rregullta janë çelësi kyç, sepse pas çdo vizite fshihet ajo suksesi i terapisë son. Këshillat duhet jepet një protokol i trajtimit pacientëve, të shikohet pse ka ardhëri të prishja e hershme dhëmve, nëse janë shkaktar të keq ushqyerjes. Për shembull, nëse një fëmijë merr ushqime shumë të ëmbla, merr ushqime të cilat nuk janë të shëndetshme për shëndetin oral, duhet t'ia parandalojmë, t'i tregojmë prindërve që nuk duhet t'i merr ato ushqime, të cilat nëherë prindrit nuk e dinë që janë shkaktar të kariesit. Ato janë gjitha këto ushqimet e butat, cilat kanë shumë sheqer, edhe pastrimi i rregullt i dhëmve, i cili duhet të jetë dy herë në ditë, edhe të zgjas në kohë, do të thotë jo të jetë pastrim shumë i shpejtë, sepse zakonisht pastat e dhëmve përmbajnë, ato përmbajtësit kanë erë të kançme dhe duket freskuese dhe duket që brenda 20 sekonda dhe pastrimi arrihet, mirë po realisht ajo duhet të zgjas diku 2-3 minuta, pastrimi duhet të ketë një teknikë të rregullt pastrimit, sepse shpesh pacientët thonë jo, unë i pastroj dhëmt, po nuk do me thonë që i pastrojnë dhëmt nëse veç brusha ka kalu kavitetin oral për disa sekunda, duhet të pastrojnë mirë, varet edhe prej radhitjes të dhëmve, nëse radhitja është e rregullt, pastrimi mund të bëhet më shpejt, nërsa të një radhitje jo e drejt, duhet pastrojnë edhe mendimin e peridental, i cili pastrojnë hapsira ndërmjet dhëmve, nuk lenë që ushqimi të acidifikohet, dhe më thonë të shëndrohet në përmbajtje acidike dhe të filloj pastaj demineralizimi i zmaltit edhe proceset kariotike, edhe duhet të edukojmë që duhet pastrohet gjuha, duhet të pastrohet gjithë kaviteti oral, mëngjes e mbrëmje është obligueshme, edhe në ndërmjet shujtave atëherë kur shujtat kanë qenë pak më shumë të ngarkuara me karbohidrate. E kemi parë që teknologjia ka përparuar shumë edhe në stomatologji, po sa ju ndihmon juve si profesionist, do të thonë aparaturat e reja? Po. Kemi tash teknologjinë shumë të avancuar, kemi teknologjinë digitale, e cila na ka mundësu shumë, e ka lehtësu shumë punën, duke fillu nga radiografia digitale, e cila për shumë pak sekonda me një teknologji shumë të re, për cilët imazhi në ekranin, edhe për cilët edhe në përmjet klinikave, do thotë ne mund të bëjmë edhe konsultime shumë të në një afat shumë shpejt kohor me profesionistët e tjerë, të konsultohemi, pastaj kemi edhe metodat e skenimit të dhëmve, me skener nuk miren masat, me anë të lugëve të cilat janë marë më herët, pastaj kemi mikroskop të ndryshëm, zmadhus të ndryshëm për punime, kemi aparatet cilat përcaktojnë edhe drejtimin e kanaleve, gjatësin, dhe të teknologjia neve na i ka lehtësu punën shumë. Ajo nuk është teknologji e cila është diçka shumë e vështirë me u përdorë, e metodat e tjera ndoshta kanë qenë të vështira edhe për profesionistin edhe për pacientin. Tani është privilegj të punojmë me këto metoda sepse për neve puna është lehtësu shumë, sepse nuk është e lehtë puna në gojtë pacientit, më thonë pozita jonë është mjaftë e rëndë, është pozitë ergonomike, duhet gjithmonë të ambajmë shtyllën kurizore, qafën, sepse në pozita të gjata afër pacientit, andaj çdo zhvillim i teknologjisë është në favor të mjekut, faktikisht stomatologut dhe të pacientit. Po. Po për ata pacientë që kanë frikë trajtimin e dhëmve, si ja bëni?
pothuaj se shumë pacient kanë frikë, rallë hasi pacient që vjen me thonë edhe po vitu busqesh, normalisht pas një kohë fillojnë busqeshin sepse i shohin ato benefitet e trajtimit dentar, mirë po shumica kur vi, thojnë uff, me shumë zor po vi, shumë fështir po vi, mirë po duhet edhe ne t'jemi pak psikolog gjatë trajtimit të pacientve, duhet t'ja spjegojmë gjithmonë trajtimin, duhet që pacientët që kanë frikë pak ma shumë se pacientët e tjerë, duhet fillojmë me trajtimet ma të leta, e ju të fillojmë nga trajtimet e ronda që pacientit humbet pastaj, ka njerëz që kanë trauma prej më herët, shumica pacientëve që kanë frikë ka një traumë më hershme, qoftë si fmi, qoftë në një institucion tjetër që nështë ta ka pas një traumë gjatë nxjerrjes dhomve, edhe gjithmonë e tregojnë si një përvojë jo të mirë, mirë po kam shumë përvojë me njerëz që kanë frikë, sepse ajo përvoja 20 vjeçare më ka bërë të rastisim në persona të ndryshëm, mirë po qasja e drejt ndaj pacientit, një farë, themi njoftimi me gjitha procedurat, kemi anestetik të cilët e humbin faktikisht gjeshmarin e dhimbjes, edhe ato kanë bërë që pacientet me rikthy besimin edhe me vazhdu trajtimin dentar, andaj trall kanë qenë pacientet të cilët janë frigua dhe nuk kom arrit me vazhdu dherin fund trajtimin, më thonë nuk e mbaj mend, dikon që nuk ka ardhë, mirë po ata fillojnë me kriju një farë besimi edhe për çudi ata që frigohen nëse një trajtim arrin si duhet vinë me shumë vullnet herën tjetër, sepse e kanë tejkaluar një fazë të frikës edhe tani vinë me një vullnet të jashtëzakonshëm që ti përfundojnë gjithë dhëmbët mirë. A mund të na flesni për rëndësinë e ndërhyrjeve të hershme në rregullimin e dhëmbëve? Realisht herës si çdo është ti rregullim dhëmbët, normalisht dhëmbët lidhen me struktura të shëndosha. Fëmijët i kanë dhëmbë të qumshtit, i kanë dhëmbë të cilët normalisht nuk ish dashur të kenë karese, nëse kemi një program të rregullt, një edukim të rregullt, florizim të dhëmbëve, kontrolla të rregullta sistematike. Mirë po, megjithatë, kemi shumë pacientë të vegjël të cilët vizitojnë klinikën tonë dhe kanë nevojë për trajtime. Në kohën kur pacientët kanë karjese në dhëmbët e qumshtit, mundohen specialistët e lëmisja u spjegojnë që ato duhet të sanohen, të largohen, që mos përsëriten dhe mos përcillen në dhëmbët e përhershëm. Zakonisht mosha më kritike është ajo 6 vjeçare, kur fëmijëve veç fillojnë të dalin dhëmbët e përhershëm, dhe delmullari i parë i përhershëm për cilën prindrit ende nuk janë të vetëdijshëm që ka dalë një dhëmbë para një dhëmbë të qumshtit, edhe shpesh ndodhet prishja e tij pa e ditë prindi që ka ndodhur prishja e një dhëmbë të përhershëm, edhe brengosen shumë kur ju tregojmë që kemi një karies të një dhëmbë të përhershëm. Nëse ndodh prishja, atëherë duhet të sanohet sa më shpejt. Sanimi i shpejt është, themi, shpëton dhëmbin, edhe shpëton ato pengesat cilat pastaj paraqiten, sepse me prishjen e madhe vjen deri te dëmtimi i nervit edhe bashkëpunimi me fëmijën 6 vjeç, 7 vjeç është shumë i rëndë për me punu me kanale, sepse trajtimi është pak më i vështirë, e shpesh ndodh edhe humbja e plotë e dhëmbit të parë, molarit të parë të përhershëm. Andaj apeloj që gjithë prindërit të bëjnë vizita të rregullta, sepse gjitha njësitë e kujdesit primar kanë specialistë të lëmisë për kace të pedodoncisë dhe kujdesit preventiv, fakt stomatologjisë preventive, në mënyrë që të marrin këshillat e nevojshme, ta bëjnë një vizitë të rregullt të stomatologu fëmijët, që mos të kenë telashet dhe probleme të cilat përcillen pastaj në moshën 10-12 vjeçare, të cilat duhet të vinë pa me gjendje të mirë të shëndetit orale, jo me karjesë në kojë. Po për dietën orale, sa mendon që dinë të ruajnë posovartë edhe cilë është roli saj? Dim të ruajnë tash mediat, rrjetet sociale, japin shumë informacione dhe prindrit edhe fëmijet kanë fillu të vedisohen për dietën e cila duhet jetë e ngjashme, sikur se dieta të cilat përcillen edhe për shëndetin e përgjithshëm, duhet sa më pak karbohidrate, produktet e qumshtit do të duhet jenë janë shumë të rëndësishme për fëmijët, duhet që pastrimi i dhëmbëve thamë që të jetë i rregullt dhe mos miren pije të gazuara, kafe, këto të gjitha shkaktojnë një ambient acidik në kavitetin oral dhe ajo bën që të filloj prisha dhe demineralizimi i dhëmbëve. Ushqimet me sheqerna nuk do të thotë që gjithmonë janë ushqimet të cilat përmbajnë patjetër ëmbëlsirë, janë edhe ushqimet e tjera që përdorin fëmijët, andaj këto themi çipsat, bombonat, këto
i kanë ato bombonat me gjelatin që janë aty të ngjitshme, mbese në strukturën e dhëmbëve dhe shumë vështirë largohen. Andaj nuk janë të preferueshme, sa më shumë pemë, sa më shumë perime, pemët mos bluhen, sepse pemë përmbajnë sheqer, e të bluara nuk janë të shëndetshme për kavitetin oral, por duhet të merren të papërpunuara, do thotë merret molla, e cila duhet të përtypet mirë, sepse janë të njëjtën kohë shërben edhe si vetpastrues i dhëmbëve, është një vetpastrues i kavitetit oral dhe ndihmon edhe i largon edhe ushqimet e tjera të cilat pengojnë dhe shkaktojnë karieset. Për cilat procedura ose trajtuese vinë kosovarët e kju, pacientët? Unë punoj një përvoj, tash këm arrit në 20 vjetë përvoj pune, dhe në klinikon ku punoj, bëjmë trajtimin e dhëmbëve, smundjeve të dhëmbët, që e smundja dhëmbët me endodoncion, ku trajtohen karieset dhe smundjet e nervit, faktikisht të pulpës dhe aparatit përreth rënjës. Aty kryesisht kemi një sistem shumë të rregullt sepse shpërndahen pacientat varësisht prej lëmis ku janë. Kemi moshën dikon 13 vjet e lartë, por shumë e lehtë punohet me këtë moshë sepse fëmijët veç fillojnë tash të dinë rëndësinë dhe fillojnë të bashkëpunimin e kanë shumë korrekt. Nuk është e vështirë. Ndërsa sa i përket punës të cilën e bëjnë në klinikën time private, aty japim ofrojmë shërbime të ndryshme dhe kryesisht edhe aty ma shumë kërkojnë shërbime të cilat e din për specializimin që e kam, lëmin, po nuk janë të pakta edhe shërbime që i kërkojnë estetike, shërbime të regullimit të radhitjes të dhëmbëve e tjera, sepse është paka shumë multidisciplinare punat të cilën e bojmë në klinika tona. E kërkesa më shpesh cëllë është? Ka kërkesa edhe për rregullim estetik të dhëmbëve, për zbardhje të dhëmbëve, vendosjen e vinirsave, rregullimin e buzëqeshjes. Nëherë pacientat nuk e dinë çka mundemi me ofru. Nëherë e vinë edhe thonë do me i bo krejt sikur ky, sikur një artist e tjera, mirë po ne jemi profesionist dhe gjithmonë duhet të aqesim funksionin para estetikës, duhet gjithmonë që aspektin funksional të respektojmë, që mos t'i dëmtojmë dhëmb për hir të estetikës, edhe shumë shpesh i bindi pacientët që nuk duhet i bëjnë ato drajtive, sepse duhet të dëmtojt në pjesë strukturës shëndosh, nëse veç harku është i rregullt, mund të bëjnë diçka intervenime të lehta, pastrimin, zbardhjen e dhëmbëve, cila normalisht e rrit vetbesimin e pacientëve, e rrit atë dëshirën për të buzëqesh, edhe është shumë interesante që pacientat posa ti rregullojnë dhëmbët, ka një disponim më të mirë për me fol, me bisedu, me rikthy faktikisht buzëqeshjen, kështu që duhet të ndajmë pacientët që kanë nevojë të bëjnë trajtim të duhur ose të themi emergjent, nështë për një estetik të optimale, apo edhe ata cilët kërkojnë pa tjetër që të arrin një estetik maksimale, se ka pacient që thotë në ndu veç me i bo dhe që ka një Hollywood smile ose një busqeshe hollywoodiane, mirë po duhet në erë të respektojnë funksioni, sepse nuk dëmdohen dhëmë të shëndosh, nëse veç e kanë harkun e drejtë. Po për zbardhim të dhëmbëve, sa herë mund të përsëritet dhe ndoshta është një mit që zbardhja e dhëmbëve sikur e zhvesh atë strukturën e dhëmbëve, është e vërtetë kjo? Jo, nuk është që e zbardh, e zhvesh, më fal. Produktet që i përdorim për zbardhim të dhëmbëve janë produkte të certifikuara nga FDI, edhe janë produkte të cilat përdoren në treg nga profesionistët dhe shkruan aty që janë të lejuara për zbardhjen profesional. Mirë, po duhet kemi kujdes, mos të zbardhen shumë shpesh, sepse normalisht shtresat e zmaltit fillojnë të e humbin atë transparencën e tyre, sepse ngjyra e dhëmbit përcaktohet nga shtresa e dytë e jo nga shtresa e parë e zmaltit, andaj preparatet për zbardhim duhet të depërtojnë në dentin që të arrijet efekti i tyre. Mirë, po pas zbardhimit pacientët duhet të jenë të kujdesshëm me përdorimin e ushqimeve me ngjyrë, sepse rikthehet ngjyra shumë shpejt nëse ata nuk janë të edukuar ta ruajnë faktikisht ngjyrën e dhëmbëve. Nuk munden për shkak të zbardhin dhëmbët dhe vazhdojnë me pi duhan ose kafe në një intensitet të njëjtë, sepse prapë do të rikthehet ngjyra. Kështu që duhet kemi kujdes edhe me zbardhim, sepse edhe zbardhimi i tepërt normalisht që dëmton, nëse keq përdorim në atë sasi të cila nuk lejohet as me udhëzimet e produktit. Çfarë këshille keni për pacientët që ose individët që i shtrëngojnë dhëmbët gjatë natës, pse shkaktohet kjo? Shumë pacientë i shtrëngojnë dhëmbët gjatë natës, ka pacientë të cilë nuk e dinë që i shtrëngojnë, ve struktura, momentin kur fillon shtrëngimi i dhëmbëve, pacientë nuk është i vedishëm, zakonisht ndodhë gjatë natës në gjumë,
edhe shtrëngimi është aq i fortë sa që me koshka këtën gryrën apo shkrirën e pjesës së parë të zmaltit, pastaj dikur kalon edhe në dentin, të pjesëve të tehut të dhëmbëve, na quajmë të pjesës incizuale dhe okluzale, edhe normalisht pacientët disa e dinë edhe thonë që ndihen të lodhur, kanë tendosje muskulare, kanë dhimbje koke, disa tjerë nuk e din, dhe shumë shpesh unë i pës, a i shtrëngon dhëmë gjatë natës për shkak se e shohin formën e dhëmëve, ndryshon forma dhëmëve, shkurtohen dhëmë, edhe thonë, jo, nuk i shtrëngaj, zakonisht e pysim bashkëshortin, fëmijit e tjera, dikur që flen në një dhëmë dhe e pohojnë që i shtrëngon, për shambull, dikur shë dhëmë, edhe ne i rekomandojmë zakonisht për vendosjen e mbrojtësve okluzal, themi apo që ndryshe edhe gomat e silikonit të cilat e mbrojnë shtrëngimin e dhëmbëve në mënyrë që nuk do t'i harxoj strukturat, për do t'a ketë gomën mbrojtëse e cila do të rezultoj në një farë efekti neutral për mos me dëmtu strukturën e mëtejshme. Disa pacientë janë shumë falenderus edhe të regojnë për një rezultat shumë të mirë edhe në aspektin e zvoglimit asaj tendosis dhe dhimbjes kokës. Disa të tjere vrejnë me njëherë që strukturat e dhëmve nuk po dëmtohen, nuk po kërsasin dhëmë, nuk po dëmtohen mbushjet, sepse kemi probleme me këta pacientë se dhe mbushjet cilat ne i vendosim mas një kohë e binë me letë, sepse forca o shumë e madhe gjatë shtrëngimit të dhëmve. Ka dhe terapi tjera, përveç mbrojtësve dhe retajner që i quajmë, kemi edhe, ka dhe terapi tjera me botox, ku me anë të botoxit arrihet që të paralizohen pjesërisht disa muskuj për një kohë të shkurt ata të cilët kanë aktivitet të rritur gjatë bruksizmet. Andaj tash ka metoda të trajtimit dhe duhet të trajtohet bruksizmi sepse dëmton dhëmbët, edhe për një kohë të shkurt hub vija e buzëqeshit. Më thonë ata njerëz duke sigur mos më pas, sigur mos të kenë dhëmbë. Do të thonë duken si pa dhëmbë, edhe pastaj fillojnë të kërkojnë ato metoda tjera të trajtimit, dikush kërkon edhe vendosjen e facetave, urave e tjera. Andaj, duhet parandalohet, ndodh edhe të fëmijët e vegjel, kam teori të ndryshme pse ndodh, presione, tensione të ndryshme, unë me gjitha ta mendoj që ajo është e pa kontroluar dhe është pa vedije të pacientit, andaj duhet të trajtohet, të prevenohet në farë mënyre të mos dëmtohen dhëmbët. Androj pak ti, si duhet jetë shëndeti oral të gratë shtatzana, si duhet ti kushtojnë ato rëndësi dhe pse? Po, shëndeti oral të gratë shtatzana është shumë i rëndësishë. Gratë shtatzane, prej momentit që gruaja kuptën që dhe të bret një fëmi, është normalisht një bot tjetër edhe fillon ai fokusimi shumë i madh ndaj botës tjetër. Fillon të më thonë fokusimi ndaj fëmijët të ardhshëm, se si do të vazhdoj shtazania dhe fillon paka shumë e anashkalu shëndetin oral, disa prej tëre përshkak të momentis të tepër ndaj shtazanis, disa të tjerë përshkak të frikës që nuk duhet të trajtojnë dhe më testomatologu. Unë mendoj se në momentin që fillon shtazania duhet bëhet edhe një kontrol të stomatologu në mënyrë që të evitohen të cilë që tha pengesat nëse vishë egzistojnë. Kontrola a regull dhe të nga mundësoj që ne të evidentojmë që tha pengesat që i ka dhe të isanojmë ato diri në ardhjen faktikisht të fëmijët, në mënyrë që nëna pas lindjes të ketë kohë me fëmijën e mos të merret më me dhëmbët dhe të këtë hy me një gjendit shëndetit oral të shëndosh. Ana tjetër është se nëse nëna ka probleme me mishin edhe me gingivat, me e cila veç është normale, në shtazani përshka këtë për ndryshimit hormonal, kemi një ndryshimet ngjyrës, gjakdede nga mishrat e dhëmve, dhe këto gjitha bëjnë që të keqësohet situata gjatë në muajve të shtazanis, andaj vizita së të stomatologu është komplet e parezikshme, dhe të është obligative, dhe duhet të bëhet gjithmonë në rastet kur nënat e vrejnë që kanë ndryshime, kanë një kavitet, apo kanë një gjakdede, apo ka gjakusin nga mishri dhëmbe, në mënyrë që pas lindjes ato të kenë mundësi të dhe kohë të miren me fëmijën e jo pas taj të komplikohen. Përveç vizitave, normalisht aty kemi të ndaluar a radiografit të bëhen, mirë po këto trajtimet e kaviteteve dhe trajtimet e mishave të dhëmbëve bëhen pas një problem. Shpesh kemi pyetje në shtazanë dhe pyetjen a mundem me nxjerr dhëmbën, a mundem me marr anestezian. Ato janë plotësisht të sigurta. Anestezioni është plotësisht i sigurt në shtazani, edhe rekomandohet punohet me anestezian në mënyrë që
pacientja apo nana anshme të punohet aty pa dhimbje, që mos ta stresojmë, të jetë qetë gjatë punës dhe nuk ka kurfar kundërindikacioni që të punohet me anestezian. Vetëm në rastet kur nana ka një alergji në anestetik ose një preparat i cila duhet testohet pastaj, po nuk ka raste të problemeve të cilat na ofrojnë, përveç nëse ka një shtazani të rizikume, atëherë normalisht konsultohem edhe me ginekologon, për shkak të vazokonstriktorëve të cilët i japim, mirë po nuk ka arsye që nana mos ta vizitoj stomatologun që atë kohë së shtazanisë. Por si duhet i menaxhojmë urgjencat stomatologjike gras shtazana? Po, shumë shpesh gras shtazana kërkojnë. Ne kemi në klinikë edhe prej klinikës ginekologjisë në herë na vinë anat para lindjes, sepse ka ndodhur ajo që ka bisedum dhe i tash, e ka nashkalu pak shëndetin oral për 9 muaj dhe para lindjes ka fillu faktikisht një dhimbje e dhomit edhe duhet menaxhohet. Në shtanesër është lindja dhe një ditë para lindjes vjen ana dhe kërkon shërbim stomatologjik, të cilën e japim pa problem dhe e arrim me ndal dhimbjen, përveç nëse ka pas një problem diçka të cilën ne e trajtojmë si urgjencë stomatologjike, ne i quajmë parodontite, të cilat vjen me dhimbje, me ajtje, atëherë duhet të ordinohen edhe antibiotik në konsultim me ginekologun nëse nuk kemi një shtazani të rrezikuar dhe duhet të trajtohet para lindjes sepse në momentin e lindjes dhe pas në periudhën e lehonisë normalisht edhe forcat imunologjike janë më të dobta dhe fillojnë të keqësohen këto infeksione të cilat ndodhen, andaj gjithmonë duhet sanohen para lindjes edhe të pengojmë komplikimet e mëtejshme. Do më thonë gjatë intervistës e them që nëse nuk është një përkujdesje e mirë që nga fillimi, që nga rastet me fëmijët ato din të përkeqësohen edhe din të përcjellen. Cilat janë ato smundjet përcjellëse nga një mostrajtimi duhur i dhëmve? Po, smundjet e mostrajtimit të duhur të dhëmve janë të shpeshta, sepse prej momentit kur fillon një lezion karotik, unë shpesh ju thonë pacientëve nuk dhëmbi nuk shërohet vetë vetiu. Në momentin që paraqitet një karies, ajo vazhdon deri në destruksionin e plotë dhe nxjerrjen e plotë të dhëmbit, e cila pastaj një nxjerrje e një dhëmbi pastaj çrregullon kafshimin në 5 deri në 6 dhëmb të regjionit asojane, pastaj çrregullohet radhitja e dalës dhëmbëve, kështu që duhet të trajtohen në veçanti secili me problematikën e vet. Pas trajtimit dentar stomatologjik që miret nga profesionisti i përkas nëse është i smundjes së dhëmbit apo nëse ka nevojë për smundjes së gojës, ne presim që kaviteti oral të jetë plotësisht të tisanuar, mos ketë gjakdhete nga gingiva, mos ketë infeksione, se përndryshe gjitha ato bakterie mund të rezultojnë edhe me infeksione në organet dhe indet e tjera. Shpesh kemi edhe konsultime nga klinikat e tjera, kur për shembull ka rënjë të flokëve, ka një alergji, ka një problem shëndetësor dhe kërkojnë të bëjmë një analizë të dhëmbëve nëse shkaku i atij problemi shëndetësor janë dhëmbët. Do thotë mund të jenë dhëmbët si vatra e infeksionit dhe të kemi një problem me sy, të ketë pacienti probleme me nyje, të ketë pra pacienti probleme me smundjet e ndryshme infektive. Që gjithmonë kërkohet një konsultim nga ana e stomatologut të lëmisë përkatëse që të evitohen problemet e dhëmbëve në mënyrë që të kemi një pasqyrë më të sigurt. Po për dhimbjet e dhëmbit që shoqërohen me dhimbje koke, si ti dallojmë edhe si ti menaxhojmë? Po. Ka pacient që kanë edhe dhimbje koke të kopaskoshme, për shembull migrena të shpeshta, e nëherë kombinohen edhe me dhimbje të dhëmbit. Dhimbje të dhëmbit duhet të dihet saktësisht prej cilit dhëmë vjen, duhet të dihet një anamneze shkurt miret nëse shkaktar është dhimbja dhëmbit apo kemi një aktivizim të një kokdhimbje të cilën pacienti e tregon që e ka pas më herët. Tash me teknologjinë që përmendëm digjitale mundemi në kohë shumë të shpejt të japim një diagnozë sigurt, kemi radiografinë digjitale, kemi domethënë gjitha mjetet për një diagnostikim të sakt. Nëherë kemi ato dilema tona, nëse është prej dhëmbit, është prej regionit të caktuar, mirë po me konsultat multidisciplinare, sepse kemi stomatolog të lëmive specifike tash, dhe më thonë kemi specialist shumë të mirë, të cilët nëse rasti është pak ma i dyshimt, atër zakonisht marim mendimet edhe të specialistis mundjes dhëmbit, kirurgut, kirurg maksilofacial e tjera dhe një mendimi për bashkë gjithmonë konsolidohemi dhe marrim një mendim, nëherë kërkojmë edhe mendimin e neurologut, nëse është fjala për një neuralgji, e cila vjen nga ngacmimi i marrisave nervore të cilat neurologu i përcakton, dhe mund të kombinohen është ndonjëherë edhe prej dhëmbit edhe prej
problemeve tjera neuralgjike dhe duhet të zgjidhen. Ato të dhëmbi, dhe më thonë, zgjidhen gjithmonë në mënyrë që të evitohen dhe mos të kemi dyshime që vjen nga dhëmbi. Po për dhëmbët e pjekurisë, si është më mirë t'i hekum apo t'i mbajmë? Dhëmbët e pjekurisë normalisht dalin në një moshë të më të vëndshme, do të thonë dhëmbët e fundit që dalin në ofull, duhet të kompletohen diku deri në moshën 18 vjeçare, mirëpo ka në herë dalin edhe në moshën 30, 35, në herë dalin edhe më vonë. Kështu që ne rekomandojmë largimin e tyre nëse pacienti nuk ka dhëmbi që del nuk ka vend në ofull, do thotë nuk ka mjaftueshëm hapësirë dhe do ta shrgulloj gjithë harkun dentar. Zakonisht tash të rinjt i rekomandojmë të largojnë sepse nuk kanë mungesë të dhëmbëve tjerë. Nëse pacienti nuk ka gjithë dhëmbët në harkun dentar të plotë, zakonisht mollarët e tretë nuk kanë hapësirë të mjaftueshme dhe duhet të largohen. Nëse largohen edhe pa filluar të japin probleme, janë dhëmbët vetëm që si të fillojnë me dalë, me ruptun kavitet oral, ato më janë filluar me pas probleme sepse aty retinohet, mbetet ushqimi dhe fillojnë karieset, nuk mund dalim mjaftushëm, mbetet ushqimi, kanë dhimbje, andaj në erë i rekomandojmë të nxjerrim edhe para daljes kompletet të dhëmbëve. Doktoresh, për fund, barnat që japin hematologët për tretimin e anemis, e dim që shkaktojnë edhe prishje të dhëmbëve, si të veprohet? Zakonisht preparatet e hekurit janë ato cilat rekomandohen dhe gana e hematologut për trajtimin e mungesës hekurit e anemit. Nuk rekomandojmë ne në një terapi që ato të eliminohen, mirë po tash ka preparatet të cilat janë në formë të tabletave, ka preparat të cilat nuk ngjyrosen, ka edhe pipetat të ndryshme të cilat pacientet i përdorin mënyrë që mos të ngjyrosen. Momentin kur ngjyrosen dhëmbët, ato ngjyrime janë të kthyeshme, sepse një pastrim dhe një higjienë mirë dentale e shkakton e mundson largimin e atyre njollave, mirë po duhet të kenë kujdes edhe gjatë marrjes së atyre preparateve që sa më pak ato të qëndrojnë në kavitetin oral sepse ngjyrosin, sidomos te fëmijët, e te fëmijët zakonisht dhëmbët e qumshtit ngjyrosen, është pak më vështirë me u largu. Mirë po, tash pak ma kanë kujdes pacientet edhe kur i marrin këto preparate, kanë kujdes sepse pas marrjes e pastrojnë, të më thonë, me brush, sepse kanë atë idejnë që normalisht në gjyrosën dhëmbët dhe duhet të trajtohen, po nuk është dhëmtemi pa këthysho. Falenderoj për intervistën dhe këshillat. Falenderoj për juve për ftesën. Të dashur miq, uroj që keni përfituar shumë nga këshillat e doktorëve tanë në emision. Bashkë shihemi në epizodet e radhës. Mirëmbrëmje.